Një 56 vjeçar është vrarë në oborrin e banesës së tij në fshatin Tale të Lezhës. Viktima Pjetër Kaza është zbuluar pa shenja jete nga bashkëshortja, ndërsa dyshohet se është qelluar me armë zjarri me silenciator, pasi nuk është dëgjuar asnjë zhurmë gjatë natës. Pjetër Kaza punonte në minierën e Spaçit dhe sipas të dhënave ishte kthyer në banesë rreth orës 1 pas mesnate. Dyshohet se vrasja e tij lidhet me një zinxhir të gjatë hakmarrjesh që zanafillën e ka në vitin 1994 me vrasjen e Ndue Kazës, ish shefi krimeve të qytetit të Rrëshenit. Ndue Kaza u vra më 7 janar të vitit 1994 në mes të qytetit të Rrëshenit. Autorët e dyshuar të kësaj ngjarjeje ishin vëllezërit Dod dhe Augustin Gjini, të cilët u arratisën pas krimit. 3 vite më pas, në vitin 1997, Martin Kaza, vëllai i viktimës, ekzekutoi për hakmarrje vëllezërit Gjini në qytetin e Laçit, për çka u dënua me 22 vite burg. Konflikti nuk u mbyll me kaq. Në 28 prill 2024 në Belgjik u vra një tjetër antar i familjes Kaza, Augustin Kaza, vëllai i Pjetrit. Ai u qellua për vdekje në një lokal shqiptarësh në Bruksel, ku autorët e goditën disa herë në kokë dhe krahëror. Pjetër Kaza është viktima e tretë në familjen Kaza në kuadër të këtij konflikti, i cili duket se vijon prej më shumë se 3 dekadash. Hetimet e prokurorisë janë përqendruar në pistën e gjakmarrjes, ndërsa policia po punon për identifikimin e autorëve dhe zbardhjen e plotë të rrethanave të ngjarjes.